Por duke shprehur për paq, po flas për të kauzë, për të çështje, duke shprehur ngushëllimet nga më të mëdha e më të sinqertat për familjen, edhe shpirti u preft në paqe gjyqtarit, pa diskutim, pak e njihja vet, po dua që mos është diskutuar ai shumë sa nuk dua ta ngas më këtë. Se çfarë ndodhi me gjyqtarin, le të themi, është një anë medalje. Le të fokusohemi ke ajo që ngelet detyrim ndaj këtij vendi, ndaj institucioneve shtetërore, ndaj qeverisë, ndaj politikave shqiptare, ndaj mediave. Pra, le të flasim për marrëdhënien tjetër. Pra, marrëdhënia e parë është e pafalshme, është po aq vepër kriminale, po aq vepër makabre, i u prep shpirtin paqe, në çfarë lloj mënyre zot vinte aty çështja. Kjo është një anë. Tamam siç ka dy anë çdo lloj gjëje, monedha ka dy anë. Ka shkapën, ka dhe leku. E tham që është leku. Le të themi që është pjesa tjetër. Pra, kemi të bëjmë që nga ky teren i krijuar në 35 vjet në marrëdhënie me pronat, që shumë vetë thonë që mallkuar qoftë Sali Berisha, por po, mallkuar qoftë politika shqiptare. Sepse po që për Sali Berisha, ishte Ramiz Aliaj, ishte Nanua, ishte Berisha, i cili mundet, jo mundet, po e kishin, ose doni që të vinin në zbatim atë që quhet politikat e që doli nga një qytet polak, që quhet që neve do t'ju japim, do bëjmë sikur t'ju japim tokat, ekonomi, po do ja marrim prapa atyre. Pra, kjo politikë që ndarja e pronës u bë mbi baza bolshevike, që asnjë pronar nuk e gëzon dot pronën e vet, unë jam një nga ata që nuk marr dot pronën time 35 vjet, pronën e si nga nëna dhe nga babai, edhe jam akoma në agjendat se si degdisem dhe si gënjehem në mënyrë spektakolare ti nga avokat. Spektakolare më gënjen një avokat që jam vetë, më gënjen ti. Pa pikën e turpit, më gënjen, le ta dëgjoj, po doj. Po nga ana tjetër unë jam dëshmitar i një kalvari, seanca gjyqësore, ku shteti volli dokumentat, humbi dokumentat. Dhe ne humbëm seancë në lidhje me disa ece në zonën e Dibrës dhe ne humbëm gjykatën e shkallës parë për shkak se nuk kishte dokument. Në apel pasandaj, ne kërkuam me ngulum që të gjente dokumentin, sepse dokumenti ishte thelbi për cilin ti diskutoje, që heci është ky këtu, apo ku këta e kishin çuar, kishin vjellur dokumentin, humbur dokumentin, grisur dokumentin dhe e çonin hecin, e çonin ja 5 km më tutje. Pra, ti diskutoje për dëmin atje ku bëhesh, në qytetën e Dibrës, në Setë, në grykë e Setës, ndërkohë që objekti ishte çuar nga shteti, nga avokatët e shtetit, nga prokurorët e shtetit, vazhdo, nga institucionet e shtetit, ishte çuar 3 km më larg. Edhe në gjykatën e shkallës parë humbëm për shkak se mungonte dokumenti. Në gjykatën e shkallës dytë e fituam për shkak se gjyqtari, mund t'ja përmend emrin, zoti Dvorani, u bë si pull poste apo si rrodhe derisa arriti mos gjej dokumenti, po gjeti gjurmët që ky dokument ka pas ekzistuar në korrik të 2015-ës dhe nuk ekzistonte më në shtator e lartë po të 2015-ës. Dhe ne fituam gjyqin. Pra, gjëra të tilla në Shqipëri janë pa fund që kanë ndodhur. Pastaj, kur ti shikon në gjykatë shkallës parë, dytë, kthehesh mbrapsht, kur ti un kam gjyqe të tjera, edhe personale, po edhe në ndihmë të komuniteteve. Janë gjyqe që kërkojnë një minutë fituara shkallë të parë dhe kërkojnë një minutë gjyq në shkallë apeli. Edhe këto nuk bëhen. Një minutë pse është gjyq që shumë i lehtë, shumë i sigurt, qytetari më ignorant të marrësh nga rruga, është një gjendje që ta thoj me atë intuitën e vet. Jo më që janë ligjet që ekzistojnë. Dhe nuk bëhen këto gjyqe ti për të dhënë drejtë qytetarit. Në të kuptim, në qoftë se e mbledh këtë kalvar vuajtjesh të qytetarëve, mbledh shpesher pashpirtësinë e politikave të shtetit, shpesher mbledh që për veten e tyre i zgjidhi gjërat, këta që janë në marrëdhënie të larta shtetërore institucionale, i zgjidhi gjërat lehtë, sepse është treguar rasti se si dikush mori pronën e vet për një vit, ndërkohë që un kam 35 vjet që nuk e marr. Sigurisht që shkon mendja të kalojnë në situata të tilla. Por nga gjithë kjo zallamai e vendit, e kombit, e shtetit, del njëri ti, që a e qonë universi atë, a e qonë karma atë, a e qonë. A është një përmbledhje shumatore e vuajtjeve të tyre 2-3 milion shqiptarëve, pra. Këtë nuk e di ti. Pra. Po diçka ndodh në mendjen e shumë e shumë njerëzve, po të paktën e një personi që e reflekton dhe e tregon në mënyrë të tillë të papërmbajtur veten, deri në aq më tepër që ishte një jurist. Aq më tepër që ishte i shkolluar. Aq më tepër që ishte një djalë që e mendonte që nga kjo vjen kjo pra. Nuk ishte se u nxe, i dolën këto paskrupulitetet, i dolën nga mendja, i doli instinktiviteti pra. Pra, ai ishte organizuar në vetvete, se ndrejti dhe priti. S'dua ta justifikoj. Por aman di të them ti që është politika shqiptare shumë e ulët, në një lloj derexheje di që nuk ta zë goja ta thuash. Që ka përgatitur terrene të tilla di, le të themi terrene me gjemba, të tilla me gjemba, të panumërta, të pafundme këto gjemba, diku vjedhje, diku humbje, diku pa të drejtë, diku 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 ryshfet, diku korrupsion dhe kur mbledh këto të gjitha di, vjen një moment dhe vjen një ditë e një shpërthimit të një personi, pra ky person nuk ngrihet nga vetvetja, ngrihet nga një bazament i krijuar në këto 35 vjet edhe në këta mijëra miliona shqiptarë që kanë pasur të njëjtin fat të tij. Kështu që në kuptim, sigurisht ta ndaj në dy fjalë të thjeshta, nuk e justifikoj kurrë atë që bëri, po ndërkohë politika shqiptare, pjesa e gjyqtarisë, pjesa e prokurorisë, unë kam vuajtur vetë. Do të vënë gishtin kokës, pra ta mbaroj fjalinë me ata. Unë kam vuajtur se si shtëpinë e blerë, kur nuk bleva dot parkingun, edhe prokurori në 2009 e kisha dhe koleg pedagog. E mori shtëpinë, e vuri me fraksion. Ishte parkingu me fraksion 134 shtëpia, fraksion 1 parkingu. Që unë nuk e bleva dot parkingun për 10.000 euro. Nuk e bleva. Ndërkohë që u vu parkingu 134 dhe shtëpia u vu fraksion 1, do të thotë që ishte një që shitje dy herë e shtëpisë. Po ishte prokurori që e bëri atë. Po isha ai që isha unë pra, që e fitova gjyqin pra. E fitova me dy seanca. Sepse një fjalë ligjin tregova shkaqet e dokumentat si askush tjetër. Do shtëpi e blerë me dokumenta nga banka, nga personat që imobiliare, nga me ku më thanë që më sill dhe dokumentat e lekëve që ke bërë, e si i ke bërë. Edhe i solla 16 faqe nga ProCredit Bank, që isha atëherë 2009, se cilat ishin pa patur të tilla transaksione që bëhen sot, nëse unë i bëja që atëherë. Aq i rregull kam qenë me veten dhe me shtetin. Dhe gjyqin e fitova seancën e dytë, por si punë e kësaj, janë me qindra që është shitur shtëpia dy herë. Po kurse nuk është pjellë e këtij mekanizmi i organizuar në mënyrë perfekte, i çorganizuar. Kështu që edhe e ta mbyll është që duhet parë të paktën ishte si ishte, u bë ç'u bë, po duhet parë ajo rasti se si gjyqtaria, prokuroria, shteti, të gjitha marrëdhëniet institucionale juridike të rregullojnë marrëdhëniet së pari midis vetes dhe së dyti midis vetes edhe qytetarëve. Kjo është e gjitha. Përplasja një herë është çështje jo vetëm politike, po edhe kombëtare. Dhe ndoshta me të drejtë zoti Kurti në vazhdën jo vetëm ai, po edhe Ramush Haradinaj, edhe disa udhëheqës tjerë të forcave politike të Kosovës, me përjashtim të atij që është atje në Hagë, e kanë akuzuar zoti Rama. Por fjala ndoshta më e goditur, s'po them paloçollëqe, tradhira, po po them pazarllëqe. Të paktën këtë fjalë, gjithë marrëdhënia e tij me Vučić kundrejt Kosovës, të paktën këtë fjalë ai e meriton. Pazarllëqe. Dhe vetë protesta, ku duket sikur kishte të bënte me UÇK-n, unë vajta në protestë, mora pjesë për nder të luftës, për nder të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për nder të dinjitetit që tregoi kombi shqiptar në këtë luftë. Pra për shumë dinjitet edhe për ndere të tjera, vajta. Por isha e bindur që vajtja ose organizimi ishte pjellë e qeverisë, sepse mori pjesë Edi Rama, tha që ne e mbështesim, vetë ai ishte. Këtë e tregoi shumë mirë edhe një ushtar i UÇK-s, i cili aty merrte pjesë zoti Balaj, merrte pjesë zonja Ogerta Manastirliu, pra merrnin figura si gjoja në hije, po që ishin në ballë e në rresht të parë të kësaj proteste. Dhe vetë zoti Rama u dekorua në përgjigje të atyreve që po i zbuloheshin, si nga zoti Kurti, përgjigjet e tuaj, edhe nga zoti Ramush Haradinaj. Në përgjigje të asaj që po i delte, që ka bërë ai, si me Ballkan të Hapur apo me mini Schengenin, në përgjigje të kësaj ai doli një ushtar dhe gjoja i fal një portret, i fal një në emër të si shpëtimtari i Kosovës. Pra në përgjigje të asaj që ai akuzohesh, ndoshta kjo ishte edhe emri i protestës. Shpëtimtar i Kosovës. Pra nga një i akuzuar, tashi ai kthehesh në një shpëtimtar, në një Jehova, në një Jezus në që ky edhe shpëtoi Kosovën, ndërkohë që është krejt e kundërta. Me çfarë po na dëgjojnë veshët, me çfarë po lexojmë, me çfarë kemi parë, sepse Zoti Rama ishte ai që tha ato tre pavërtetat e mëdha, që Mitrovica është pjesë e përbashkët, është pa zot. Ndërkohë që Mitrovica, jo historikisht kohën e viteve 1919, sot 106 vjet, po historikisht Mitrovica pjell pjesë venalie e shqiptarëve të Kosovës. Kështu që si punë e saj ka bërë dhe shumë gafa të tjera të mëdha që kanë çuar ujë, bile ka bërë më mirë se sa politika serbe, se sa vetë Vučić, se sa gazetarët apo ata që quhen të papërmbajturit e politikës serbe për të nënshtruar dhe për të marrë Kosovën. Kështu që në kuptim protesta për mua ishte një organizim nga ata që ti të bëjnë vetëm këta ti, këta specialistat, bile në kohën e Arbnorit ishin specialistat, sot janë super specialistat se kanë kohën e Arbnorit plus eksperiencë. Pra këta janë njerëz që kanë një eksperiencë shumë të madhe, kanë pushtet ekonomik, kanë pushtet politik, kanë pushtet demagogjik, kanë pushtet bolshevik, kanë majorancën, një popull që akoma nuk po kupton, nuk po mëson që çfarë është duke i bërë vendit ky kryeministër, ku ka dëbuar me shelma, e kemi thënë herë tjetër bashkë, ditën dhe natën, bile edhe natën me hen dhe pa hen, i ka dëbuar gjithë të rinjtë ku Shqipëria sot lëngon në moshën e tretë, lëngon nën pacient, nën pacient shumicë e popullsisë, gjithë pacient po thuajse. Dhe në këto kushte mendoj që protesta jo se nuk arriti qëllimit në atë kuptim që ne mbështesim dhe populli shqiptar mbështesim, sigurisht mbështet dhe veten, por protesta kishte një organizim bolshevik, kishte një frymë jo të mirë. Kishte një frymë që vinte era propagandë pëseje, propagandë shpëtimtari, propagandë që gjoja me anë të UÇK-s mbështeteshin të katër të burgosurit e Hagës, edhe pavarësisht se unë nuk e dija ose nuk besoja në ritmin e protestës, po unë vajta vetëm atë që thash për dinjitet të luftës së UÇK-s. Po e dija shumë mirë se çfarë organizimi dhe kujt ishte organizimi. Kështu që në kuptim zoti Kurti mund të ketë gjynahe të tjera, por në marrëdhënie me pjesën e popullin e Kosovës, por në këtë rast ai është treguar dinjitos në mbrojtjen e kufijve dhe nuk as ka qenë pjesë dhe as nuk bëhet pjesë sikundër ca shqiptarë të tjerë apo më saktë shqipfolës të tjerë, vetëm shqip flasin cati. Din të flasin shqip, po janë pjell sa e udbashve, sa e çetnikëve serb, aq dhe andartëve grek dhe aq e politikave të paktën nuk po them të ndyra të fqinjve, po politika jo të pastra në marrëdhënie me shqiptarët dhe me Shqipërinë të fqinjve. Dhe zoti Rama është për mua, unë sot jam i bindur, ai mase do të marrë kthesën, por nuk e merr dot, sepse ishte ai që organizoi mini Schengen fillimisht, ku me zotin Kalaja ne kemi organizuar 18 takime me elitën e çdo qyteti për të kundërshtuar mini Schengen dhe fituam. Ndërkohë u hap Ballkani tjetër, u hap Ballkani i hapur. Të njëjtin gjë kemi bërë në 20 apo 22 qytete me elita qytetare ku kemi fituar përsëri këtë kaos. Dhe Zoti na dha të drejtën dhe të vërtetën që as mini Schengeni, as Ballkani i hapur nuk që e propagandoi Zoti Rama, shyqyr Zotit një, po edhe lëvizjes aq sa qytetare dy që natyrës të vendosjes të vetë popujve dhe jo të dy tre këtyre kryeministrave sa do të mëdhenj qofshin, edhe Zoti na dha të drejtë. Pra kjo është politika e Zotit Rama që do shumë nuk do mend të kuptohet dhe ishte pjesë e një organizimi, unë do thosha edhe fars të asaj proteste. Organizim fars ishte. Kishte nevojë ky popull, Tirana, ai shesh, Skënderbe, po jo në këtë frymë. Kjo është e gjitha, kështu që nuk mendoj që Pothuajse arriti qëllimin e saj, po pavarësisht ka atë anë pozitive, por vetëm që e bën ai më vëlla. Vetëm që e bën ai nuk shkon asgjë këtu. Kaq. Vetëm që e bën ai. Profesor, kohët e fundit, ditët e fundit është parë një përplasje e zotit Rama me Behgjet Pacollin lidhur me aeroportin e Vlorës. Pse ka ardhur kjo përplasje dhe a besoni që po tentohet që po themi Pacolli t'i merret e drejta ekskluzive e menaxhimit të aeroportit? Shua, unë atë këtë rast e njoh mirë. E para e kam, e kam zërin bilbilti, sepse nuk u bëra pjesë, pavarësisht që m'u ofruan vetëm të merrja pjesë, si figurë. Dhe edhe jam krenar për këtë gjë, që nuk u bëra pjesë e një dëgjese publike apo pjesëmarrjes së se si të organizoheshin disa dëgjesa dhe unë vetëm do rrija edhe do kisha një sasi të caktuar. Imagjinoni. Dhe ka filluar me një proces të pistë. Vetë aeroporti bie, i bie më qafë, do thuash ti që uh, s'pyesim për ca leleke, për ca pelikane dhe për ca zogj që shtegtues e fluturues, nuk është ashtu pra. Sepse kur vepron në formë kurbani ndaj natyrës, që di kërkon të fillosh diçka, edhe ajo ashtu do të vedi. Pra, edhe vetë zoti, edhe vetë zoti Pacolli, në kushte të tilla e mori, pa investuar lek, Dhe ishte zoti Rama që ka qeverinë që e di në mënyrë perfekte gjithë ecurinë e çuarjes së procesit nga lek publik, pa paguar asnjë lek investitori, me duke duke shteti shqiptar i vënë dispozicion disa asete ku merr lek bankar dhe pastaj i shlyen edhe bankën edhe detyrimet e bankës dhe e merr një biznesmen i caktuar siç ishte në rast zoti Pacolli dhe normal që Zoti Rama mjeshtër i këtyre specialiteteve, normal që do t'ja merrte, se ashtu ja dha, ashtu ja mori, për t'ja dhënë dikujt tjetër. Pra, unë mendoj që dhe shpreh këtë lloj jo pakënaqësie, po një lloj mungese dinjiteti i këtij kombi, njerëz që të painteresuar në fatin e lekëve të tyre, kur një anglez i ngrihet për një pound, në protestim. Ndërsa këtu vidhen miliona ti. Pra, aeroporti i Nartës, që u ngrit me një bazë të gabuar gjeomjedisore, shkencore, argumentuese, kundra natyrës, që mund të ngrihesh një vend tjetër. Ç'bëri Narta, ç'bëri që këtu të Nartës, për Vlorën, le të themi për jugun. Asgjë. Pra, kishte shumë mundësi që po të dëgjonte zoti Rama mund të kënaqte edhe natyrën, edhe investitorin, edhe investimin. Pa ai nuk dëgjonte gjëra të tilla. Dhe me atë inat që e, e bëri kundra natyrës, kundra zërit qytetar, kundra zërit ambiental, kundër financës, sepse është ishte lek publik. Edhe këtë lek publik që me anë të aseteve në bankë të caktuar, ja jepte dhe ja falte një biznesmeni që s'kishte nevojë për lekët e, e publikut. Po donte le ta bënte vetë. Jo. Ashtu e mori dhe ai. Ashtu e ka marrë edhe, pa lek. Pa investuar kokë leku dhe i dhe i ata i bashkëngjitet një një vepër e e gja e bërë, e porsa bërë, pothuajse. Dhe në këto kushte, zoti Rama, duke qenë mjeshtër i makinacioneve, ashtu si Allah, pa lekë Allah, apo me lekë të publikut Allah, me lekë të publikut ja mori për t'ja falë dikujt tjetër. Dhe sigurisht është një konflikt, sepse ai ka një dokument ligjor, zoti Pacolli, që e, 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 e posedon këtë servitut, do thoshja, të aeroportit, nuk e ka më, e ashtu ja dha, ashtu ja mori. Pra, ke shumë drejt kur pyet, është shumë shqetësuese se për mua, jo për zotin Pacolli, shqetësuese është për publikun, është për qytetarët, është për popullin, është për mënyra se si menaxhohen djersa e këtij populli. Po ndonjëherë ka njerëz të mëdhenj si Orwell kur të kur të mësojnë se si një popull nuk janë ndjen për asetet e veta, atëherë ky popull është i destinuar të vuajti. Është i destinuar të jetë i varfër ky popull. Nuk janë ndjen këtij populli. 15 vjet kam vetëm unë që flas ç'ndodh marrëdhëniet e naftës me kompaninë Bankers. 15 vjet, 2008 sot. Në 2005 është marrë kontrata e naftës, 3 vjet është koha që ti pret që ajo të bëjë përmirësimin e dukshëm apo fitimet apo të sjellë ty të ardhurat, nuk i bëri, duhet të ikte në 2008 ajo i thelloi hapin dhe gabimin, duke shkelur mbi uh, mbi mjedisin, do thua që është mjedisi, po është jetik, duke shkelur mbi dinjitetin e kombit, duke shkelur, duke ju prishur shtëpinë banorëve, Duke i varfëruar pra një kompani që nxirrte vlera monetare nga shfrytëzimi dhe nxjerrja e naftës dhe populli bëhesh më i varfër. Sa më shumë nxirrte, aq më i varfër bëhesh populli siç është sot, që vdesnin 57 apo 53 vjeç me jetë mesatare. E njëjta gjë është edhe në këtë që quhet naftë, një aset natyror i madhërishëm, kjo aset natyror, sepse nuk është pak narta lagun, është 5 herë më rentabël se një pyll. Dhe pylli vetë është 5 herë më rentabël se sa një fushë me grurë. Imagjinoni që një lagun është 25 herë më rentabël se fusha me grurë që ushqehet një popull. Pra e shikoni se sa me çka kemi të bëjmë, jo vetëm me një lagun, po edhe me një lloj pjellorie të shtegtimi të miliona zogjve që përmirësojnë atë ekosistemin që ndodh në Shqipëri apo në mënyrë të veçantë në zonën e Nart Vlorës. Dhe këto nuk u pyetën nga kryeministri. Pra, kemi të bëjmë që një popull që nuk njeh, nuk di, nuk do se ç'asete kanë në këmbët e veta, thot George Orwelli, është i destinuar thot të vuajë. Bile bëhet dhe bashkëpunëtor dhe pjesë me krimin. Kështu që në kuptim që është nafta, është aeroporti, janë dhe shumë asete të tjera që ky vend, ky popull nuk i vlerëson. Profesor, ka pasur raportime kohët e fundit në media që disa kompani kryesore po përdorin qumësht pluhur për qytetarët. Shu, këto raportimet janë me shumë vonesë, por shumë mirë që bëhen, shumë mirë që thuhen nga zëra të ndryshëm ti. Sepse kur mashtrimi ndodh shumë herë, e vërteta duhet thënë shumë herë më tepër. Ndërkohë që raporti i mashtrimit me të vërtetën është ndoshta 1000 me 1. 1000 herë bëhet mashtrimi, del një person thotë diçka ti. Bëhet 1000 herë të tjera, del një tjetër, thotë diçka. Është jashtëzakonisht e ulët thënia e së vërtetës. Dhe unë jam nga ata që e kam ngritur zërin shpesh herë, bile kam ndaluar dhe familjen time që të blej qumësh, sepse kur e mësova që në qarkun e Vlorës, nga 2003-14 ishin 450.000 të leshta, të imta, po i quaj dele dhe në dhi, apo dhe lopë bashkë, sot, para një viti, ishin 150.000 dhe me siguri sot janë 100.000. Pra nga 450.000, neve kemi 100.000 kafshë të tilla domestik, shtëpiake, që mund të prodhojnë bulmetin në gjitha format e veta. Që do të thotë që disa kompani si Erzeni, që të e disa të guxoj ta them, që kishte pika mbledhje në lumin e Vlorës, këto e kam mësuar kur isha ndihmoja njerëzit e Kuçit, qytetarët e Kuçit lidhur me mbrojtjen e ujit që u merresh për në pjesën te Llogaras. Dhe aty mësova se si pika të shumta të mbledhjes së qumështit për kompaninë bie fjala Olufra ose Erzeni, ato ishin mbyllur, sepse s'kishin më interes, sepse s'kishte kush çonte më qumësht. Në këto kushte, këta janë detyruar tani që të marrin qumësht pluhur nga Kina, do kenë një sasi të vogël, pra i bie nga 450.000, 100.000, do të thotë rreth 4 herë më pak. Do të thotë që edhe bulmeti ashtu gatuhet. 1/4 bulmet vendi dhe 3/4 është qumështi pluhur që merr nga Kina në krahasim me tranzit të Serbinë. Por ama ke Serbia do të patë kujdes i madh, se atë që nuk kanë arritur dot ata ta shuajnë këtë komb me luftra, me propaganda, me zhbime, me dëbime, me eksode, atë ajo është duke e bërë ti nëpërmjet politikave shqiptare, filloje ku duash ti, sepse unë di që është shkarkuar një ministër në 2014, për shkak se nuk futi miellin serb, që ishte me proteina të ulta, me lagështi të madhe, që ishte për një kategori tjetër brumrash, diku biskota apo më të ulta akoma, diku për kafsh, po e gjeta, diku për kafsh. Dhe ai person që është sot në çdo media televizive si person i madh, bashkë me qeveritarin e madh, hoqin ministrin dhe futën miellin. Jam i bindur që e njëjta gjë është qumështi. Mirë që është qumësht pluhur dhe. Po unë dyshoj që ndonjë përbërës në qumësht për dhe. Fakti që janë të panumërta sëmundjet ulceroze, tumorale, kanceroze, e në mosha jo 70, 65, 60, që mund të jetë një normale për qytetarët e botës, po janë në mosha 45, 40, 35. Unë dyshoj shumë që qumështi 1 dhe mielli 2 që vjen nga Serbia, pavarësisht nga origjina ku vjen nga Vojvodina apo nga Kina, jam dyshoj dhe jam mos të i bindur, sepse nuk e kam me provë shkencore, me laborator, po e kam intuit. Jam se të bën i bindur që ata hedhin përbërsa që shkatërrojnë jetën shëndetësore të njeriut shqiptar. Dhe në këto kushte është e turpshme ti, që një kryeministër që kemi neve, në vend se të ndërtoj politika ku të shtohet interesi nga 450.000 dele të ishin vend 900.000, por lejoj që të ikin këta fshatar e të fshatrave drejt perëndimit, që të shesi prindi me katandi, me dhene, me dhi, që të katandiset gjithë blegtoria në 100.000 frymë dhene dhi, 4 herë më pak pra, dhe do të thotë që 4 herë më shumë qumësht pluhur në kilën e qumështit apo të kosit ton. Dhe ti e ble këtë, e ble dhe unë e kam ndaluar familjen time që të blej qumësht e kos nga supermarketet, se është e dhimbshme ti se s'ka pikën e erës së kosit natyror. E ka dhe emrin, kos natyror, kos kështu e tjera, por nuk ka pikën e erës kosit. E sigurt, edhe keq të vjen kur ke edhe djathin të tilla. Dhe i vetmi shpëtim për mua, për qytetarët është një produkt që ti mund ta blesh direkt në fshat. Ke dhia mundësisht. Ajo nuk trazohet e nuk përzihet kurrë ti. Te dhia ti, qoftë gjalpi, qoftë djathi dhis, qoftë qumshi dhis, ke njerëz të besuar që e kanë shtëpi në mal ti. Dhe në këto kushte është shumë e dhimbshme që këtë popull e kërcënojnë nga gjitha drejtimet. Nga gjitha drejtimet. Do nga ushqimet, që që është pluhuri, qumshi pluhur, apo mishi, apo bulmeti, apo mielli, do nga marrëdhëniet gjuhësore, do nga marrëdhëniet historike, do nga marrëdhëniet e ekzistencës, e vetë ekzistencës të popullit, e kërcënojnë më bëjë. Janë të gjithë on block për të vrarë atin e tyre, që është populli shqiptar, atin dhe amën e tyre. Pra, në këto kushte, qeveria shqiptare në vend se të bëj këto pallate grataçiela 58 kate, këtu ke Dika, apo të bëj 100 kate, 200 kate, 150 aty ke sheshi Skënderbej mbrapa operas, ajo mund të ndërmarrë politika se si të shtohet popullata e krerëve, por në mënyrë që të shtohet cilësia e shëndetit të qytetarëve të saj. Këtë duhet bëhet. Dhe për kë i bën ti pallatet 100 katëshe kur ti ke 100.000 apartamente bosh, kur tu kanë ikur 1 milion e 200-300.000. Për kë i bën ti këto? Ku do të dalësh ti më vllai? Mos do të bësh ti Palestinë dytë, mos do të bësh ardhjen e në kuptimin e jo të mirë të fjalës e çifutëve, që e kanë ëndër një territor si Shqipëria. Mos do të zgjidhësh ti problemet e Indokinës apo të Bangladeshit apo të Pakistanit, të zgjidhësh ata për ta zhdukur të komb të racë. Kështu që unë dyshoj shumë dhe kjo, unë dyshoj e them me terezi, e them me diplomaciti, po unë jam i bindur që politikat e Zotit Rama janë për të zhdukur të komb. Pastaj se si të përdorin fjalën, se si ka njerëz nuk binden akoma, është tjetër gjë. Po e ardhma do vërtetoj atë që tha George von Hansi në 1854, kur ishte në Athinë, tha me të persekucion që ju bëhet gjuhës shqipe dhe shqiptarëve në Athinë, do shikoni se pas x vjetësh edhe i llogariste. Sot 100% që flasin shqip, pas 10 vjetësh me të persekucion 10% më pak dhe arriti që pas 100 vjetësh atje e kishe të izoluar dhe të mbyllur ose të vrarë ata njerëz që flisin gjuhën shqipe në Greqi. E njëjta gjë duan dhe këta që punojnë, që në qoftë se atëherë duheshin 100 vjet, sepse jeta ecën më ngadalë, tani me anë të elektronikës jeta ecën shumë herë më shpejt. Edhe ndoshta për 10 vjet ata mund të arrijnë qëllimin e tyre, por unë besoj ke Zoti lart, se Zoti ka thënë që Shqipëria mos të prishet. Profesor, ju e keni pas lavdruar shumë byrekun shqiptar, por kohët e fundit keni pasur disa kritika. Pse ka ardhur kjo? Ke shumë të drejtë. Vjet fjala byrek vjen nga fjala burro fresco, që është gjalpi. Edhe ka një shprehje zona e veriut tek neve, që neno dua byrek. Edhe i thot nena që s'kam burro fresco, biro i thot. Pra, nëse ka një shprehje, nëse nuk ke burro fresco, nëse nuk ke gjalp, mos bëj byrek. Pra, dhe fjala byrek vjen nga fjala burro, gjalpi, burro fresco. Fjala burro e gjalpi vjen nga fjala që bën delja, bër bër, nga tingulli onomatopeutik. Bërë bërë që bën delja, vjen bariu, vjen baresha, vjen bares, vjen uh, buro, gjalp, buro fresko, që sepse gjalpi a gjithmonë i freskët, dhe me gjalp të freskët bëhet byreku. Por në kushtet e sotme, ku në çdo lloj uh, byrektore, jo vetëm Tiranë, po kudo në Shqipëri, shikon enë, pe teneqeje, me margarinë 20 kilshe, 10 kilshe, e cila margarina o dashur qytetar, o popull, o njerëz, që s'mësuat kurrë. Merreni me ça tha profesor Guri që kam lexuar, aq shumë libra sa shumica juaj ka lexuar gërmat. Edhe kur diskuton di, ma gjona për jodi, kur diskuton një qytetar, tha profesor Guri që Malit Tomorit vajti Jani Potre, po e ka librin, më, se thash unë. Edhe duan dhe të tallen ti, bëjnë dhe çikë kështu, uh, çikë, çikë qesënditi, që ça tha ky me djalë. Copë ignorantit, e ka shkutur në ballë, jam ignorant. Kur atje lexohet në libër dhe shkruhet, që Harry Potter shkoi në South East of Albanian të merrte energji të karikohesh në mënyrë që ta shpërndante fëmijëve energjinë që rimerrte në në malin e nuk thoshte mal Tomori, po South East of Albania. E njëjta gjë, ky gjalp margarine, gjalp nafte e gjitha, gjalp nafte, margarina e bërë nga nafta. 4-5 fish më i lirë se sa gjalpi burofresko. Po ndërkohë është, është 450 herë apo 45 herë më i ndotur apo më i dëmshëm se, se sa një, një, një ushqim tjetër normal. Kështu që ky gjalp margarine që mbushë të gjitha byrektoret shqiptare, kur nuk bën vaki që dikush bëj, pak të bënte dy forma, njëherë për këta varfanjakët në mendje, nuk po them varfanjakët në lek, por në mendje, le ta bënte me me gjalp e margarinë, le të shkojnë ku të shkojnë ata, po jam unë me që dua të bëjmë byrek për shpejtësi, e dua me gjalp të freskët 100 lekë më tepër. 200 lekë më tepër. E dua unë pra. Nuk e njoh findi. Vetëm gjalp margarinë, ndërkohë e ka të ndaluar me ligj që s'duhet përdori gjalp margarinë në byrek. Dhe pra përdori gjalp margarinë. Dhe kontrolli i kësaj që quhet uh, AKU-ja, gjoja uh, thua ti që këta kujdesen për qytetarët, kontrolli është i tmerrshëm. Absolutisht se ka një ndalesë apo një thënie apo një uh, një veprim të AKU-s që thoi që ky gjalp ose një shpjegim, të paktën një shpjegim që mene qytetar, për ta dish aman që është margarinë produkt nafte, petroli, petro, petroleum, petrolifere, që që të dushti pra. Është rëndë shumë ti. Që ty të nge, unë të paktën ajo që, jo se ushqehem kush e di, po të paktën ushqehem pastër. Dhe kur, e, kur ndonjëherë që ka qëllu që kam përdorur, 24 orë, më ka ngecë në kryk, vaji margarinës. E nuk më ikën dot as me çfarë lloj gjëje tjetër më pas, do 24 orë të a 48 orë të më tretet kjo mbetje. Sepse e kam mësuar trupin me vajra të pasur, diku udhi, vaj ulliri, diku vaj uh, kerpi, diku vaj uh, farezes, antioksidant, diku vaj uh, vaj lini, po që është nga më të mira, vaj lini. Uh, jo se kam lek, po për di që ha pak, përdor pak edhe përdor me cilësi për të kompensuar gjitha gabimet që mund të vinë nga nga ushqimi i shpejtë që ti e merr në një situatë caktuar diku në rrugë, diku në një drekë, që sigurisht njeriu merr ushqime të gabuara gjatë ditës, po të paktën të përdorë i them mallkuar ai prindi që nuk i siguron dot familjes vaj ulliri, të paktën. Po them vaj kerpi, vaj lini, vaj farezes. Po vaj ulliri. E gjynahi që një bimë 5000 vjeçare në Shqipëri, që i bie një, një person, minimumi ka 10 rrenjë ulliri për frymë, një person ka 10 rrenjë ulliri. Dhe të, dhe të, nuk dua të hyj në, në marketingun e, e, e produkteve tjera të vajit, por nuk më di të them që në përgjithësi është vaj pushkë. Në përgjithësi vaj që vjen, jo ulli, është vaj për, edhe për pushkë nuk bën ti. Edhe shqiptarët e përdorin prapë ti. Për ça për 1000 lekë më lirë, 5 litroshi. Është e tmerrshme ti. Edhe një prind që nuk i siguron dot fëmijëve këtë gjë është është e tmerrshme dhe e dhimbshme.